4 të taru vranë dhe 22 të tjerë mbetën të plagosur gjatë sulmit të sëhënës në Vjenë, të cilën autoritetet austriake cilësuan si sulm terrorist. Policia qëlloj dhe vravë dhe sulmosin, cilë Ministria Brendshme identifikoj si kujtim Fejzullahin, 20 vjeqar, me shtetësit e Austrisë dhe të Maqedonisë Veriut. I armatosur me një pushkë automatike dhe me një jelek shpërthyjës të rem, a i qëlloj mbi njerëzit një zonë ngarkuar pakor para thyrjes në fuqit të masër të ndalimit të levizjes për shkak të pandemisë COVID-19. 4 wehrlose zivilisten wurden aus nächster Nähe kaltblütig ermordet. Ein älterer Herr. 4 civil të pambrojtur u vranë me gjaksoci nga afërsia, një zotëri moshuar, një zonë moshuar, një kalimtar i ri dhe një kamarier u shkëputën papritur nga jeta e tyre, një oficer i cili me guximi doli në rrugë sulmuesit mbeti plagosur rënd, një total prej 14 personash të tjerë u plagosën, disa prej tyre rënd dhe disa ende po luftojnë për jetën e tyre, tha kryeministri austriak Sebastian Kurz. Ministri Brendshëm Karl Nehammer tha se 14 persona janë arrestuar në lidhje me sulmin në Vjenë dhe se janë kryer 18 pastisje. Ai tha se aktualisht nuk ka shenjë të ketë pasur një sulmues të dytë të përfshirë në vrasjet e SHN-s. Der Täter war bereits vorbestraft. Wurde bereits wegen versuchter Dschihad-Ausreise. I dëshuar ishte dënuar më parë pas përpjekjeve për t'u bashkuar organizatës terroriste Shteti Islamik. Ai ishte dënuar me 22 muaj heqëlirie, por më pas është lënë i lirë, tha ministri Brendshëm. Sulmi u dënua në shkallë të gjërë dhe udhëheqësit e vendeve europiane solidarizuan me Austrinë. Sulmi u dënua dhe në Maqedoninë e Veriut, autoritetet e cilës tanë se po bashkëpunojnë me autoritetet austriake rreth këtij rasti. Bashkësia Islame në Maqedoninë e Veriut si dhe Bashkimi Demokratik për Integrim e dënuan ngjarjen e SNS, cila u dënua gjërësisht edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.